Krishti ngjallë të vdekur. Ai u shjeu nëpërmjet mrekullive të shtimit bukëve dhe peshqve, turmat me mira njerëz, të burrave dhe grave. Jezusi qetësoi stuhin, erën dhe detin. Por të gjitha këto ishi një pjesës e misionit të ardhjes në tokë, në botën e njerëzve. Krishti erdi që të paguon dhe çmimin më të lartë për neve, dhe ky çmim ishte për shkak të dashurisë që Zoti ka për neve. Dhe çmimi ishte gjaku i tij, jeta e tij. Aty në kryq duhet vdisja unë, vendin e Krishtit. Në kryq duhet vdisim gjithë neve, sepse të gjithë ne jemi mëkatarë. Dalim aty nga rruga, e çapëm gjë e parë, shikojmë dikë që ka veshë palto më të mirë, e themi pse mos ta kem unë, po e ka ai. Domethënë, një nga 10 urdhrimet është mos lakmo gjën e tjetrit, apo s'është kjo? Juve që mund vini nga një preardhje fetare, e dini këtë. Dhe çfarë ndodh? Të gjithë ne jemi mëkatarë, të gjithë jemi të rënë nga lavdia e Zotit. Të gjithë jemi të prirur që të dyshojmë për keq, të gjithë jemi të prirur që të jemi xheloz kur shikojmë dikë tjetër që është mirë. Të gjithë jemi të prirur që në vend që të bëjmë të mirën, bëjmë të keqen. Kështu jemi neve, kështu janë njerëzit. Dhe kjo nuk është për shkak se është Zoti i tillë. Jo. Por është për shkak se neve, si njerëz, kemi zgjedhur në vend rrugëve të Zotit, kemi zgjedhur rrugën. Kemi zgjedhur rrugën tonë. Edhe kur kërkojmë të bëjmë të mirën, të rriqemi nga e keqja. Tani Zoti vjen në këtë botë. Në botë të ndotur nga e keqja, nga mëkati, një botë e kontaminuar nga errësira, që në thep, që në mbrion njerëzit. Dhe Zoti thotë vetëm mënyrë që unë mund ta shpëtoj njeriu është që të ndërhyj brenda në zemrën e tij, në shpirtin e tij. Po ju e dini që shpirti nuk mund të operohet me bisturinë e një mjeku, siç operohet zemra. Jo, shpirtin e tij vetëm ai. Vetëm krijuesi i universit, i cili vjen dhe merr një trup njerëzor, thotë, unë do të paguaj çmimin më të lartë për njerëzit. Unë do të vdes në vendin e tyre, që të shpëtojmë.